Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Liderët e Bashkimit Evropian nëpërmjet konkluzave kanë përshëndetur marrëveshjen e arritur në Ohër ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Ata kanë bërë thirrje për zbatim të marrëveshjeve të arritura në kuadër të dialogut. Liderët e Bashkimit Evropian në përmjet të konkluzave kanë përshëndetur marrëveshjen e arritur në Ohër në mes të kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Shefet e shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian gjithashtu kanë bërë thirrje për zbatim të marrëveshjeve të arritura në kuadër të dialogut. Këshilli Evropian mirëpret marrëveshjen e arritur në dialogun e ndërmjetësuar nga BE për aneksin e zbatimit të marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe u bën thirrje të dyja palëve që të zbatojnë në mënyrë të përshtatshme dhe në mirëbesim detyrimet e tyre përkatëse, thuhet në konkluzat e miratuara të enden mbrëma vonë në përfundim të ditës së parë të samitit të Bashkimit Evropian. Presidentët dhe kryeministrat e shteteve anëtare të BE-s gjatë darkës kanë trajtuar çështjen e dialogut. Për rezultatet e takimit të Ohrit, atyre ju është drejtuar Josep Borrell, shefi diplomacisë evropiane. Theksi i diskutimeve është fokusuar në domosdoshmërinë e zbatimit të secilës pikë të marrëveshjes nga të dyja palët. Oda ekonomike amerikane përshëndet marrëveshjen e arritur së fundi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve. Oda amerikane beson fuqishëm se marrëveshja do t'i hap rrugë dhe mundësit e zhvillimit ekonomik për të dyja shtetet, duke përmirësuar shkëmbimin e mallrave dhe shërbimeve, thuhet në njoftimin për media. Ajo bën thirrje gjithashtu të dyja shteteve që t'i respektojnë zotimet e dhëna më parë për investime në infrastrukturën rrugore dhe hekurudhore. Zhvillimi infrastrukturës së transportit së bashku me njohjen reciproke të diplomave universitare dhe certifikimeve profesionale do të mundësoj lirinë e lëvizës e njerëzve dhe mallrave si dhe lirinë e ofrimit të shërbimeve duke përmirësuar në këtë mënyrë mobilitetin e bizneseve dhe profesionistëve brenda hapësirës Ballkanit të hapur, thuhet në njoftim. Sot shënohet 24 vjetori fillimit të sulmeve të NATO-s kundër caqeve ushtarake policore serbe, e cila ndërhyri për të ndaluar gjenocidin e vazhdueshëm të kryer kundër popullit të Kosovës. Pas 78 ditë të sulmeve, bombardimet u ndërprerën më 10 qershor 1999 me miratimin e rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Ndërhyrja e NATO-s kishte mundësuar edhe kthimin e më shumë se 800.000 refugjatëve nëpër shtëpitë e tyre të zhvendosur brenda dhe jashtë Kosovës. Më 12 qershor 1999 filloi vendosja e rreth 50.000 ushtarëve nga 36 vende të botës, prej të cilëve 30.000 ishin nga vendet e NATO-s. Sot, 24 vjet pas, trupat paqëruajtëse të KFOR-it janë në numër më të vogël dhe janë të vendosur në pjesë të ndryshme të vendit tonë. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi dhe ambasadori Bashkimit Evropian në Kosovë Tomas Sunjok kanë nënshkruar marrëveshjen financiare për programin vjetor IPA 2022, ku Kosova përfiton 62 milion euro. Ndërkaq me nënshkrimin dhe hyrjen e fuqi të marrëveshjes për IPA 2022, Kosova po përfiton 62.25 milion euro nga Bashkimi Evropian, të cilat do të zbatojnë një sër projektesh, sikurse përkraja për profesionet e lira në Kosovë, instrumenti për afrim me standardet e Bashkimit Evropian, përkraja për mjedisin dhe energjin e gjelbërt, eficienca energjis, ekonomia qarkore dhe menaxhimin beturinave, ujrat e zeza, zhvillimi përgjithshëm, socioekonomik, si dhe përkraja për kthimin dhe integrimin e komuniteteve. Përveç fondeve të ofruara nga Bashkimi Evropian, projektet do të bashkëfinancohen edhe nga buxheti jon në vlerë prej 4.7 milion eurove dhe po ashtu do të sjellin financime nga partnerë të tjerë bilateral në masën e 24.88 milion eurove. Pra gjithsej, kjo marrëveshje mundëson zbatim të fondeve në vlerë prej 91.83 milion euro.
With more than 62 million euro. Me këtë mbështetje që ka vlerën prej 62.25 milion euro, Bashkimi Evropian jo vetëm që mbetet ofruesi më i madh i mbështetjes financiare, por më e rëndësishme është se dëshmon që BE-ja është partner strategjik dhe mik e Kosovës. Kjo asistencë dhe angazhimi ju në Kosovë është për të mbështetur zhvillimin e të gjithëve në Kosovë. E Komisioni për Buxhet mban mbledhjen e radhës ku do diskutohet rreth bordit drejtues të fondit të kursimeve pensionale të Kosovës. Për këtë janë ftuar guvernatori Bankës Qendrore Fehmi Mehmeti, auditoria e përgjithshme Vlora Spanca, ministri i financave Hekuran Murati dhe Ardian Zalli, drejtor menaxhues i trustit. Po ashtu në këtë mbledhje do të bëhet shqyrtimi i listës së kandidatëve për plotësimin e pozitës së guvernatorit të Bankës Qendrore. Ndrojmë temë, derisa shumë gratë të cilat duan të bëhen nëna në përmjet fertilizimit artificial, të shërbim së shpejti mund të kryen në kuadër të klinikës ginekologjisë në QKUK. Por para se të nisë ofrimi këti shërbimi, duhet që fillimisht ligjvënësit të miratojnë një ligj rreth shëndetit riprodhues dhe fertilizimit artificial, por kjo po vazhdojnë të përcillet me dilema. Edhe për deri sonë, kam dashë mu bo anon, për mu ka qenë me rëndësi, qëfar ka ofru shkenca për më mundësu qatë të drejtë. Seansa plenare 9 marsit, ku Ministria Shëndetësisë si sponsorizues kërkoi mbështetje për projekt ligjin për shëndetin riprodhues dhe fertilizimin asistuar mjekësor, nxiti reagime edhe brenda shumicës parlamentare. Madje ligjvënësit kanë ende dilema nëse do ta mbështesin këtë projekt ligj si të tillë, derisa disa prej tyre nuk kanë pranuar të shprehin qëndrimet e tyre fare. Për dilemat që ngrit, në mes të dy leximeve kemi mundësi me sqaru, kemi mundësi me bo plotësim ndryshimet e nevojshme, por edhe t'i ftojmë ekspertet më të thirrur dhe t'a shohim, t'a harmonizojmë edhe me legjislacionin siç është në vende tjera. Duhet ketë përmirësim edhe harmonizim këtij ligji, një me ligjin për shëndetësi, dy me kodin penal të Republikës së Kosovës dhe tre të mos lejohet përzgjedhja gjinisë. Është një ligj i nevojshëm për të përmirësuar infrastrukturën ligjore sa i përket IVF-it dhe si domosdoshmërinë duhet ta përkrahem që t'japi mundësi komisionit mes dy leximeve të bëj përmirësimet. Ka shumë çka që duhet të ndrohet brenda ligjit, edhe ky ligj mendoj që ka kontradikta të mëdha në raport me të drejtat dhe liritë e njerëzit. Deputetëve u bëri thirrje për mbështetjen një ditë më parë dhe presidenti Vjosa Osmani, kur shkoi për t'i parë nga afër punët që janë nisur në përgatitjen e repartit në QKUK. Megjithatë, ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se procedurat do të nisin me apo pa miratimin e ligjit. Këto nuk do ta ndalojnë, ligji domethënë i vë disa rregulla, i hap rrugë që zhvillohet edhe me tutje në sektorin publik. Unë jam shumë i sigurt që më shumë ka pasur keq kuptimet, të cilat besoj se do të kalojnë, edhe jam shumë i bindur se edhe ligji do të kalojë, kështu që nuk ka ndonjë problem për të vazhduar edhe investimet edhe punën në këtë repart. Fertilizimi asistuar mjekësor në Kosovë tash sa vjet aplikohet në institucionet private me kosto shumë të larta, shpesh të papërballueshme për çiftet që kanë vështirësi për të realizuar shtatzani natyrale. Ndërtesës së komunës së Bordosi është vënë zjarri, ndërsa protestat në Francë po vazhdojnë për të kundërshtuar reformat për rritjen e moshës së pensionimit. Më shumë se 1 milion njerëz dolën në rrugë në gjithë Francën të enjtën me rreth 119.000 në Paris, sipas shifrave nga Ministria e Brendshme. Policia hodhi gaz lëcielës ndaj protestuesve në kryeqytet dhe 80 persona u arrestuan në gjithë vendin. Sindikatat kanë bërthirje për protestat të mëtejshme të martën e ardhshme, e cila do të përkonte me vizitën shtetërore të mbretit Charles III në vend. A ishtë planifikuar të jetë në qytetin një përrendimor të Bordeaux sa dit, ku zjarri përfshiu derën e përparme të komunës në një dit protestash dhe përleshjesh. Nuk ishte e qarë se kush ishte përgjegjës për zjarrin, i cili u shua shpejt nga zjarë fikësit. Ministri i Brendshëm, Gerald Darmian, u përpoq të shuante çdo shqetësim për para udhëtimit të mbretit, duke thënë të enjtën brëma se siguria nuk përbën problem. Në Paris demonstratat përgjithsisht patësore, pa përleshje të her pas hershme, midis policisë dhe protestuesve të maskuar, të cilët thyen gjamat e dyqaneve. Trazira gjithashtu ndërpen udhëtimet me tren, rafinerite naftës dhe pan mësues dhe punëtor në aeroportin Charles de Gaulle të Parisit të largoshin nga puna.
Atrakcionet e njohura turistike si kulla Eiffel dhe Palati Versailles, ku është planifikuar një darkë për mbretin Charles dhe presidentin francez javën e ardhshme u mbyllën gjithashtu të enjtën. Por leshqit të tjera pati në qytetet perëndimore të Nantes, Rennes dhe Lorient. Trazirat pasuan vendimin e qeverisë për të detyruar legjislacionin për të rritur moshën e pensionimit përmes dhomës së ulët të parlamentit pa votim. Presidenti francez Emmanuel Macron mbrojti masën duke thënë se reforma është një domosdoshmëri. Raketa printuar në 3D nga një kompani aeronautike u ngrit për herë të parë duke kaluar një moment historik për të demonstruar forcën e saj gjatë fazës së parë të fluturimit, përpara se faza e dytë e saj të dështonte me arritjen e hapësirë. Raketa Terran 1 e kompanisë me bazë në Kaliforni Relativity Space 110 metra e gjatë, ku 80% e saj është bërë nga pjesë të printuara në 3D, u ngrit në fluturimin e saj deputues nga platforma e lëshimit në bazën e forcave hapësirore Cape Canaveral të Floridës. Për afërsisht 80 sekonda pas fluturimit, në një lartësi prej afro 16 km mbi oqeanin Atlantik, raketa arriti kulmin e stresit aerodinamik ndërsa u ngjit drejt hapësirës me pothuajse 2000 km në orë duke kaluar një objektiv kryesor të misionit të testimit. Me të arritur në hapësirë, motori i fazës së dytë të raketës u ndez për një kohë të shkurtër, por nuk arriti të prodhoi shtytje, duke dështuar kështu përfundimisht arritjen në orbit. Menaxherja e programit Arwa Tizani Kelly në transmetimin e drejtë për drejtë të lansimit ka thënë se edhe pse nuk ja dalën deri në fund, ata kanë mbledhur të dhëna të mjaftueshme për të treguar se fluturimi i raketave të printuara në 3D është i mundur. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.